Skulptura është vetë motivi i jetës së ti, prandaj çdo mëngjes për më se 40 vite e nis në studion e ti, me dalë dhe çekiç në duar, duke gdhend veprat e artit, portretet e heronjve të njohur të popullit shqiptar, që sot janë ekspozuar në hapësira publike brenda dhe jashtë vendit. Bëhet fjalë për artistin Idris Balani, i lindur në Konispol dhe i rritur në Durrës. Unë jam rritur në studion e profesor Sabri Tuçit, skulptori merituar këtu në Durrës. Aty e fillova dhe aty jo vetëm që kam punuar mjaft, kemi mësuar nga profesor Sabriu, i cili ka qenë njëri i rallë, po dhe skulptor mjaft i madh. Por atje kam parë që vinin, jemi takuar, kam njoftur disa nga personalitetet dhe asaj kohë. Ndihma që i ka dhënë profesorit të tij Mumtaz Dramit në realizimin e monumentit të Drashovicës, do të lindet e ka i qurëm të pashlyeshme në punën e tij si artist. Në Kablejtur ka qenë më shumë se sa vetë instituti, ka qenë një shkollë dhe i jashtë zakonshme. Kishe të bënje me dhjetra, me qindra figura në basorelief. Aty pam dhe punuam dhe ndihmuam të ndërtojmë për masat e mdhaja dhe frymën monumentale që duhet kishte vepra. Rrjedha që mori jeta e tij do të ndikohej në tematikat që do të trajtonte, veç mas nga bisedat e përditshme në familjen e tij për masakrën ndaj çamëve. Për genocidit në çam në arte, më thënë artet figurative, ose artet pamore që se të kujnë sot, unë do thosha që ka fare pak gjëra, për fat keq. Pra nuk është stimuluar një tematikë e tillë. Ndërkohë po punoj për valljen e Osman Takës që e kemi këtu, që e cila mendohet vendoset në Konispol. Sa i përket skulpturës së parkut, Balani rrëfen se në vendin tonë duhet bërë më shumë. Skulptura parkut është jemi deficitar. Kur themi jemi deficitar, do më thënë në Durrës njërë nuk ka. Nuk ka skulptur parku. Artisti Idris Balani aktualisht është duke punuar për realizimin e një muzeu privat, të cilin shpreson që një ditë do ta njohë edhe shteti dhe do të vizitohet edhe nga turistët. Kur të bëhet, shteti do t'i kërkoj vetëm kaq, të dërgoj ekspertët, ta vlerësojnë dhe të jetë një muzej i cili të jetë i vizitueshëm, pra të hyjë, të njihet si muze.